Duhet djem futen barë. Pse je smur me dorë, më nxjerr nga varri. Drita nuk është qeliza, qeliza është qelizë. Ti do vrasësh Allahun, atëherë do përfundoj bota. S'po vret hallin dhe Allahun. Ti po sjell fundin e botës. Se s'ke tru, je skizofren, pa logjikë. Allahu të vlerëson se kuptoj, e ke kthyer pa logjikë, që s'kupton që s'duhet të rri me ty. Ajo që është në qelizë, në trupin tim është vetëm një qelizë. Nuk sjell as vdekjen e njerëzimit, as përçarjen e tokës. Ja fluajte me trupin tim. Kur shkoj në varr, mos më nxirr nga varri dhe mos më dëmto trupin. Qoftë se do të vdes, më fut në varr. Po kur fut në varr, mos më nxirr nga varri. Më jap me lojët e sëmundjes tënde skizofrene. Je një vetëm një idiot, pa tru, që unë po duroj se s'kam forcë. Ke kapur fuqitë dhe po na tërbon. Gjithëve, shpirtin. Se fuqitë janë budallenj për momentin. A do jenë mirë? Jo, do vdesin me ty. Mirë ne që po vuajmë. Mos më nxirr më nga varri, nëse futem. Dhe mos më shqyej mishin. Diana, sille kartën në shtëpi, se është për fëmijët, për jetën time. Ti mbaj kartën tënde, të kanë shqyer fare me vajzë me morin. Karta Alketës, është Alketës.